السلام عليكم ميش، تاكو مي صوت نداتون 13 شتاتور تو بيل 2020 dhe sot do të flas për një peticion që kam bërë me titull Edi Rama ndalo torturën kundër Imam Genci Babos. Tani për ju që keni ndjekur mediat apo që më ndiqni mua në Facebook apo në Twitter, besoj se jeni vënë në dieni se çfarë po ndodh në burgun e Peqinit. Në burgun e Peqinit që prej datës 1 gusht të vitit 2020 me urdhër të ministrit katolik të Brendshëm Sander Leshaj, një person me urrëtie proverbiale kundër Islamit dhe myslimanëve, dhe me urdhër të Etilda Gjonajt, ministre të drejtësisë, Hoxhë Genci Balla, i njohur ndryshe si Hoxhë Abdurrahim Balla, është futur dhe është izoluar në kafaz në sistemin 41 bis. Ky sistem, i cili është një sistem për dënimin e kriminalëve të rrezikshëm, Edi Rama, Sander Leshaj, Etilda Gjonaj për t'i bërë qefin amerikanëve, kanë futur edhe Hoxhë Genci Balla. Hoxhë Genci Balla është i dënuar për terrorizëm, pasi në vitin 2012, 13, 14, ka qenë nga personat që ka rekrutuar dhe nxitur shqiptarët që t'i bashkohen gjihadit në Siri. Genci Balla është dënuar me disa rreth 12 apo 11 besimtar të tjerë, të cilët kanë marrë dënime nga 17 vjet deri nuk e di në 2 vjet apo 5 vjet më i pakti i tyre. Kuptohet që dënimi që i është bërë këtyre besimtarve për shkuarjen në Siri është një dënim selektiv, pasi ne në Shqipëri kemi shqiptarë që kanë shkuar si mercenar dhe terrorist në Ukrainë për të luftuar në krah të qeverisë ukrainase kundër qytetarëve rusë të Ukrainës, dhe ata persona nuk i ka dënuar njëri. Në Shqipëri ne kemi rreth 7000 xhihadistë iranian të organizatës së mujahidinëve iranian që drejtohen nga vrasësja Mariam Rajavi, të cilët rekrutojnë njerëz për të bërë xhihad kundër Iranit. Kjo organizatë e cila kur ka ardhur në Shqipëri kishte, domethënë kur erdhi pjesa më e madhe e tyre në 2016, kishin 3000 veta. Sot numri i tyre ka shkuar rreth në 7000. Pra, ndërsa iranianët që bëjnë xhihad kundër shtetit të Iranit për hir të Amerikës dhe Izraelit marrin trajtim të klasit të parë, shqiptarët muslimanë që i mori koka erë, domethënë, dhe donin të bënin në vitin 2012-13 xhihad në Siri për Arabinë Saudite dhe amerikanët e asaj kohe, në vendin tonë trajtohen si terroristë. Megjithatë, përveç se këta persona janë dënuar, dhe ne shohim për dit, kishim për para pak ditësh edhe një vajzë, harrova emrin e saj, e cila u arrestua dhe u dërë për të ekstraduar në Siri, pasi kishte lidhje me një farë Aldo Kobuzi, pra ndërsa shqiptarët musliman që janë përzier në luftën e Sirisë vazhdojnë që të arrestohen si terrorist, këta terroristët të tjerë që ne kemi në Shqipëri nuk i prek njëri. Me gjitha të dalim në rastin konkret të Hoxhë Genci Ballës. Edhe pse shumë besimtarë musliman nuk bjen dakord me idetë Genci Ballës, sërisht Genci Balla ngelet një klerik musliman, një qytetar shqiptar dhe një besimtar musliman. Dhe është e drejta jon e të gjithëve ne si shtetas të Shqipërisë që të kërkojmë zbatimin e ligjit në mënyrë të drejtë mbi të gjithë
personat që jetojnë në Republikën e Shqipërisë. Tani, çfarë ka ndodhur pra, nga data 1 gusht i vitit 2020, generali katolik Sander Leshi me qeverinë e Tiranës për të bërë qefin amerikanëve e kanë mbyllur Genci Ballën në një sistem izolimi që quhet 41 bis. Sipas ti, sistemi izolimi, personat që futen në këtë lloj izolimi, që pretendohet se janë kriminal shumë të rrezikshëm për shoqërinë, nuk lejohen që të komunikojnë me botën e jashtme, nuk lejohen që të marrin ushqime nga jashtë, nuk lejohen që të takojnë familjarët e tyre e të tjerë. Me pak fjalë, ky është një sistem vrasës. Është një sistem nëpërmjet të cilit qeveria apo këta udhëheqësit katolik tanët, kryeministri Rama me Sander Leshin, personat që i fusin në këtë sistemin 41 bis kërkojnë që ti zhdukin. Dhe këtë fat ka patur edhe Genci Balla. Tani, duke e mbyllur në izolim, duke e izoluar nga bota, njerëzit shmënden, por çfarë po i bëjnë një pjesë e torturës tjetër që po i bëhet Genci Ballës në këto momente, është që ati që kur e kanë mbyllur në izolim total, nuk po e lënë që të marri ushqim halal, si kërkon feja islame, dhe në anën tjetër po e ushqin, po japin ushqim haram. Kjo gjë ka shtyr imam Genci Ballën që prej disa ditësh të refuzoj ushqimin e burgut dhe si pasoj ai është në një gjendje shumë të keqe. Dje mediat e ndryshme dhanë lajmin që Genci Balla është transferuar në spitalin e burgut të Tiranës pasi gjendja e tij shëndetësore është shumë e keqe. Genci Balla ka refuzuar që të hajë ushqim haram, ushqim të cilin ati ja ka dhënë me pahir drejtori i burgut të Peqinit, një ignorant me emrin Bukurosh Malluta, i cili edhe shkollën e ka blerë me lek në Universitetin UFO. Në torturat psikologjike dhe fizike të Bukurosh Mallutës, gjendja e imamit është duke u përkeqësuar. Imami është duke shkuar drejt vdekjes. Për këtë arsye, përpara 2 ditësh, pra në datën 11 shtator 2020, unë kam shkruar një tekst peticion të cilin do t'ja çojmë kryeministrit Rama, ministrit të Brendshëm Sander Leshaj, ministres së Drejtësisë Etilda Gjonaj, Këshillit të Evropës, Human Rights Watchit, Amnesty Internationalit dhe Avokatit të Popullit. Teksti i peticionit është ky: Kryeministër Rama dhe ministrat Leshaj dhe Gjonaj, që prej ardhjes në pushtet të qeverisë së rilindjes, qeveria juaj ka burgosur dhe përndjekur me qindra besimtarë musliman në të gjithë vendin. Besimtarët musliman janë ndaluar në masë gjatë vizitës së papës, ndeshjes me Izraelin e të tjerë. Shumë janë mbajtur në përburgje me vite të tëra pa qenë fajtor dhe policia e antiterrorit ka si objektiv kryesor persekutimin dhe përgjimin e komunitetit musliman në Shqipëri. Abuzimet, keqtrajtimet, sulmet mediatike e të tjerë janë bërë si pasoj e islamofobisë dhe urrejtjes që qeveria juaj tregon kundër islamit dhe muslimanëve. Pjesë e abuzimit dhe poshtërimit të besimtarëve musliman është edhe grupi i imamëve apo besimtarëve dhe hoxhallarëve që simpatizonin luftën në Siri. Në një kohë kur qeveria juaj ka strehuar në vendin tonë me mira luftëtar të huaj, mujahidin iranian, persona që thyen kodin penal të Republikës së Shqipërisë, ashtu sikur grupi i imamëve, dhe kanë ndërtuar një kamp para ushtarak në Manës, qeveria juaj ligjin e zbaton në mënyrë selektive vetëm kundër muslimanëve shqiptarë. Devotshmëria juaj
për të persekutuar besimtarët musliman shqiptar ka arritur kulmin që nga data 1 gusht 2020, kur me urdhër të ministrave Leshaj dhe Gjonaj, kleriku musliman Genci Balla është mbyllur në sistemin 41 bis së bashku me vrasës dhe njerëz të dënuar për krime të rënda. Ndërsa imam Genci Balla nuk ka vrarë njeri dhe është i dënuar politik nga qeveria juaj, tortura që po i bëni me sistemin 41 bis është monstruoze dhe mesjetare e pa dëgjuar të jetë implementuar kundër klerit musliman në sistemet penale të Evropës. Që nga data 1 gusht 2020, imam Genci Balla nuk ka kontaktuar me asnjë të afërm pas urdhrit nga ministrat Leshaj dhe Gjonaj, drejtori i burgut të Peqinit, Bukurosh Maluta, i diplomuar nga Universiteti UFO, po abuzon rënd me të drejtat fetare dhe njerëzore të klerikut musliman. Edhe pse imami po mbahet në mënyrë ilegale dhe islamofobike, i izoluar nga tuberkulozorit e tjerë, ati po i refuzohet e drejta për të marrë ushime nga familja dhe për të ushqyer sipas rregullave të Islamit. Drejtori i burgut të Peqinit, Bukurosh Maluta, së bashku me drejtorinë e burgjeve dhe drejtorin e saj Agim Ismaili dhe ministrat Sandër Leshaj dhe Tilda Gjonaj, po kryejnë torturë ndaj imam Genci Ballës. Tortura është fizike dhe psikologjike, duke e izoluar sikur të jetë kriminal i rrezikshëm, ju po e torturoni klerikun musliman mendërisht, duke mos e lejuar që të ushqehet sipas ritualeve të Islamit, ju po e torturoni psikologjikisht, duke e shtyrë që të refuzoj ushqimin jo halal, po e torturoni fizikisht duke e çuar në vetë flim. Kryeministri Rama, që përkujton martirët e kishës katolike në Shqipëri, duhet ta di që kësi torturash komunistët nuk kanë bërë me klerin katolik. Klerikët shqiptar që nga Zef Pëllumbi e deri te Hafiz Sabri Koçi nuk janë mbyllur në qeli si pas modelit tuaj 41 bis. Ndëshkimi monstruos që po i boni imam Genci Ballës tregon urrejtjen tuaj ndaj Islamit dhe muslimanëve shqiptar. Për sa më lart, ne në nënshkruesit e këtij peticioni kërkojmë nga qeveria juaj që të largoni imam Genci Ballën nga qelia ku e keni izoluar dhe ta lejoni të praktikojë fen islame dhe të ushqehet sipas ritualeve të saj. Lirimi imam Genci Ballës nga sistemi 41 bis është obligim ligjor i Shqipërisë dhe konventave kundër torturës që ajo ka nënshkruar. Ky është pak a shumë teksti miq dhe teksti që kur, do më thëmë peticioni që kur unë kam bërë për para 2 ditësh, diri në këto momente që unë po flas, ka arritur rreth 2700 firma. U lus ju që e shikoni këto video, që të t'i bashkoni këtyre 2700 shqiptarve nga gjithë bota, dhe me firma tuaja, ditën e hën apo të martë, unë do ta printoj këtë peticion së bashku me firma tuaja dhe do ta dorëzoj në Kryeministri, në Ministrinë e Përëndshme, në Ministrinë e Drejtësisë dhe tek Avokati i Popullit. Këpot peticion do t'i dërgohet me e-mail edhe organizatave të tjera ndërkombëtare për t'i treguar paka shumë torturën dhe vunën mesjetare që regjimi katolik i Edi Ramës po bën kundër klerikëve musliman në Shqipëri. Me këtë peticion, ne duam që qeverinë shqiptare ta bëjmë përpara faktit të shkruar dhe organizatat ndërkombëtare që mbikëqyrin Shqipërinë të marrin shënim të dhunës mesjetare
që ministri katolik ekstremist i brëndshëm që ne kemi Sander Leshaj, ministrja e drejtësisë Etilda Gjonaj dhe kryeministrin janë duke bërë në mënyrë selektive kundër myslimanëve në Shqipëri. Tani, përveç firmës që unë kërkoj juve që të hidhni në këtë peticion, kam edhe disa sugjerime të tjera se si ju mund ta shpëtoni Gjenci Ballën nga vdekja. Sepse miq, me izolimin në sistemin 41 bis, qeveria e katolikut Rama dhe Sander Leshaj po bëjnë një hakmarrje ndaj klerit musliman në Shqipëri. Në një kohë që shumë hoxhallar quisling në vendin tonë rrinë urtë edhe kanë frikë, por shoqëri Zotit në këtë peticion që kanë bërë ka disa hoxhallar që kanë firmosur, gjë që është e mirë. Por ndërsa hoxhallarët e tjerë me gylenistët që kontrollojnë komunitetin musliman nuk protestojnë ndaj kësaj hakmarrje të verbër dhe proverbiale fashiste katolike që qeveria Rama po bën kundër besimtarëve musliman dhe hoxhë Gjenci Ballës, ju që ndiqni këtë video, ku shumë prej jush edhe nuk jetoni në Shqipëri, mund të ndihmoni shumë në shpëtimin e jetës së Gjenci Ballës. Çfarë mund të bëni ju që jeni jashtë Shqipërisë? E para, ju që jetoni në përvende ku ka ambasada shqiptare, mund të organizoheni dhe të shkoni para ambasadave shqiptare dhe të protestoni, sikur protestuan shumë ish mujahidin shqiptar përpara 3 ditësh në ambasadën shqiptare në Paris kundër terrorit që Meku bën kundër defektorëve të saj. Ju mund të bëni të njëjtin gjë, pra të shkoni përpara selive të ambasadave shqiptare në përvendet ku ju jetoni dhe të protestoni dhe të kërkoni që të jepet fund terrorit kundër islamit dhe myslimanve në Shqipëri nga qeveria Rama. Ju mund të çoni edhe letra proteste kundër qeverisë shqiptare te këto selit tona diplomatike. Pika dy që ju mund bëni është të shkruani organizatave ndërkombëtare që merren me të drejtat e njeriu dhe të kërkoni që të dënojnë Shqipërinë për torturën që ajo po bën kundër Imam Gjenci Ballës. Me xhamatet e xhamive që ju keni në përvende të ndryshme të botës, ju mund të bëni peticionet tuaja, të shkruani letra proteste dhe t'ia drejtoni ministrit katolik Sander Leshaj, i cili Naton edhe Skënderbeun i shikon si kryshtarët e krishterimit kundër islamit. Mund t'i çoni letra Edi Ramës dhe Etilda Gjonajt dhe t'i kërkoni që ta heqin hoxhën nga sistemi 41 bis. Në përvendet ku ju jetoni, fjala bie në Britaninë e Madhe, në Suedi e të tjerë, kontaktoni me ministritë e jashtme të vendeve ku ju jeni qytetar dhe tregojini se si ndërsa në Shqipëri strehohen 7000 mujahidin iranian, shqiptarët që u bën mujahidin apo mbështetët mujahidinët e Siris janë në përburgje, në izolim total, nuk u jepet ushqim dhe disa, sikur rasti Imam Gjenci Ballës, po shkojnë drejt vetë flijimit. Ju që jeni në Shqipëri, u lutem hajde të organizohemi dhe të protestojmë në Tiranë përpara ministrisë së brendshme kundër regjimit katolik të Ramës dhe dhunës mesjetare që ai po bën kundër Hoxh Abdulrahim Ballës. Ju besimtar, kudo që jeni, kërkojni hoxhallarve quisling dhe frikacak që keni në për xhamit tuaja, që të bëhen pjesë e kësaj proteste dhe të protestojmë për lirimin e besimtarve që janë në për burgje. Në xhamit tuaja, organizohuni dhe bëni lutje për besimtarët që janë në për burgje dhe mallkoni ata që po i dhunojnë ata. Mallkimi juaj, lutja juaj që shkon tek Allahu, ka forcë që të ndryshoj
këtë realitet të poshtër me të cilin ne përballemi sot. Diçka që duhet ta keni parasysh, ju lutem të gjithëve, në letrat tuaja, në protestat tuaja, në peticionet tuaja, në postimet tuaja në internet, mos bëni kërcënime për vdekje, vrasje e të tjerë, pasi policia fashiste e antiterrorit me nën krye Gjenci Ballën ju përgjojnë natë ditë dhe do duan që ju të gabonin në postimet tuaja për gjën më të vogël, në mënyrë që t'ju arrestojnë dhe t'ju fusin në burg për t'i bërë qefin ambasadës amerikane dhe Izraelit. Ju e dini rastin e besimtarit Bardhi Guza, i cili është në burg, nëse nuk jam gabim deri në këto momente që unë flas, vetëm pse i indinjuar me një ushtar çifut që rrihte dhe vriste një palestinez, postoi thoshte të shpëtosh botën vrit një çifut. Vetëm për këtë fjali, ai shqiptar është bërë kurban nga qeveria fashiste e kryeministrit Rama dhe Gledis Nano për t'i bërë qefin Amerikës dhe Izraelit. Prandaj duhet jeni shumë të kujdesshëm në ato që do postoni. Në fund, ju përsëris edhe një herë që të firmosni peticionin që do t'a vëj poshtë kësaj video, dhe dua që kur ta firmosni, dua që ta firmosni me emrat tuaj të vërtet dhe vendodhjen. Nuk dua emra për shumull muslime, apo këtë gjonë qëfar emra shpikni ju në Facebook apo në internet, por dua emra real. Pasi ky peticion do t'i qohet Ministrisë së Brëndshme, kopje të ti do të marri Gledis Nano me antiterrorin, do fillojnë që të analizojnë të gjithë emrat, kush janë edhe kush nuk janë, etj. Prandaj dua që të jemi serioz në këtë protestën tonë demokratike që ne po bëjmë. Në anën tjetër, u kujtoj gjithashtu që ju që më ndiqni në Facebook apo në Twitter, më ndiqni edhe në Twitter, do të ishte mirë që të hënën apo të martën apo kurdo që ne ta mbyllim këtë peticion dhe ta dorëzojmë në Ministrinë e Brendshme dhe në Kryeministri, të ketë sa më shumë nga ju që të vinë me ne përpara Ministrisë së Brendshme dhe Kryeministrisë, në mënyrë që t'i tregojmë qeverisë fashiste Rama që ka me qindra e qindra shqiptarë që ndjejnë dhimbje për vrasjen dhe torturën që qeveria fashiste Rama po i bën Hoxhë Gjenci Ballës. Tani, përpara se ta mbyll, edhe dy fjalë për disa persone që nuk bien dakord me Gjenci Ballën, se kam parë disa komente që thonin pse mbështetet ky ka thënë kështu e ashtu. Miq, duhet ta dim diçka. Ky peticion nuk bëhet pse ne bien dakord me idetë e Hoxhë Gjenci Ballës. Ky peticion bëhet për të mbrojtur të drejtat e njerëzit, për të mbrojtur një qytetar shqiptar, për të mbrojtur një klerik musliman nga dhuna mesjetare që ushtrohet kundër tij. Tani, në këtë botë nuk ka njerëz perfekt. Ju e dini, në qeverinë Rama, amerikanët kanë futur pederast, qafira, njerëz kundër Zotit etj., të cilët kanë ide shumë të tmerrshme dhe bëjnë vepra shumë të tmerrshme sipas fesë tonë. Megjithatë, ne jetojmë në një botë të lirë dhe demokratike ku çdo person ka lirinë e tij të mendimit dhe të besimit. Megjithatë, gjëja që ne na bashkon në këtë rast është respektimi i ligjeve, ndalimi i torturës dhe shpëtimi i jetës së Hoxhë Gjenci Ballës. Ju falenderoj që ndoqët dhe shpresoj që me firmat tuaja, me lutjet tuaja, me peticionet tuaja të bëjmë diçka për të ndryshuar situatën e tmerrshme në të cilën ndodhen besimtarët musliman në burgjet e Shqipërisë. Në fund të këtij emaili do t'ju voj edhe emailin e ministres drejtësisë Etilda Gjonaj dhe të Sander Leshit dhe u lus që t'i dërgoni emailin këtyre ministrave. Kuptohet, emailet duhet jenë me kulturë, jo me kërcënime. Vetëm t'i thoni, zoti ministër apo zonja ministre, keni frikë zotin,
mos bëni krime, mos e shkeni ligjin, mos e vërisni hoxhën tonë, sepse Allahu dhe historia do t'ju dënojë një ditë. Ju faleminderit shumë, selam aleikum, wa rahmetullah.